9 muaj pas sulmit të fundit kibernetik në Shqipëri, presidenti Bajram Begaj mblodhi për herë të dytë Këshillin e Sigurimit Kombëtar. Të nderuar anëtar të Këshillit të Sigurimit Kombëtar, gjatë fjalës së tij përpara kryeministrit, ministrave dhe të vetmes figurë opozitare Ferdinand Xhaferit, presidenti Begaj vuri theksin tek siguria digjitale e institucioneve, ndërsa u shpreh se i duhet paraprirë rreziqeve të tjera të mundshme. Këto sulmet sinuan shkatrimin e infrastrukturës digjitale të Republikës së Shqipërisë, pengimin e ofrimit të shërbimeve qytetarëve online për me qëllim nxitjen e destabilitetit në vend. Parësisht masa e të marra, aktorët kërcënues kibernetik, kryesisht të mbështetur dhe financuar nga Republika Islamike e Iranit, e kanë zgjeruar veprimtarinë e tyre. Sulmet kibernetike janë shtuar si në sasi, por janë bërë edhe më të sofistikuara dhe më komplekse, duke rritur shkallën e vështirësisë për përballimin e tyre. Sipas Begajt, Irani nuk është i fokusuar vetëm në sulmet kibernetike, të cilët janë kryesisht të lidhur me kërcënimet që vijnë nga Irani, qofshin këto në formën e propagandës, kërcënime diplomatike apo me natyrë hibride. Agjencia e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes raportuan para deputetëve për veprimtarinë e saj gjatë vitit 2022. Detajet për sulmet kibernetike, kapjen e tre personave si të dyshuar si spion rus, si dhe lufta në Ukrainë, janë disa prej pikave që AISM raportoi.